ari këtu para parlamentit evropian, që po ngrihen zëri të shqiptarëve, dhe ta dinë slavo grek, se në qovë se nuk u japi drejta shqiptarëve në Maqedoni, dhe në gjithë treva shqiptare, Kosovë, ku do mbarë, ku ka shqiptarë dhe ku janë shqiptarët, ata të dinë se ne do të vërfnirojemi dhe do të përsërisim, si që tha dhe sotria në kërë, vlajoni dhe ruët, që do të mërmërëm armën dhe do të luftojmë deri në vdekje, dhe sa të të mërmërëm. Mandaj, dit për dit, ne do të organizohemi, kudo që jemi për botë, të zgjohemi nga gjumi, dhe të bashkohemi, dhe t'i bijem armiku tonë kryesor, armiku që ka me shekuj, që po në shkaton, nga ditë në ditë, ata do të shkatojnë vete një ditë, sepse ata janë gjakatarë mbi kombin shqiptarë, ata janë të detyruar të shpërblehen në mënyra tila, sepse ata mendojnë se neve shqiptarët pasemi gjithë më fajë, qëfar fajë kemi në shqiptarët se jemi në troje tona, dhe ata në vinë, në vrasin, në plashkritin, ashtu e të buon dhe poplin qam nga qamria, beri sa u mori rrugë dhe përëndimit, sa që u mështet në tokën më më Shqipëri, atje edhi problemi më i masë se neve ishim të diskriminuar nga ishë regjim që kaloi. Pap, Greqia ka 20 vjetë që e poshtron qështje qambe dhe nuk i në qambe të lirë vejnë trojet e tyre. Që, kështet i bashkimit e Europian, poshtë Greqia! Poshtë! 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 Poshtë!